Romani Përçmimi i Alberto Moravias ka në qendër një martesë në dështim e sipër me skenaristit kinematografik Ricardo Moltenit dhe ish daktilografistes Emilias për shkak të nevojës ekzistenciale të komunikimit njerëzor me një marrëdhënie të lashtë sa vetë bota. Alberto Moravia është në librin e tij të 9 në këtë libër, në një farë mënyrë e ka konsoliduar karrierën e tij, por sërish na sjell në skenë një nga ato dramat familjare, por edhe dramat njerëzore, të cilat ai ka të preferuarat e tij. Dhe duhet të them që ai zhbirilon me një aftësi të jashtëzakonshme kirurgjikale të gjithë ndjenjat e brendshme të personazheve. Duke na treguar historinë e Ricardo Moltenit, i cili është skenarist, por në të vërtetë do donte të ishte një dramaturg i suksesshëm, dhe bashkëshortes së tij Emilias, që në një farë mënyrë vjen nga një shtresë shoqërore pak më e ulët se e tij, ose të paktën ai kështu e shikon vetë personazhi kryesor, na vë përballë një drame shumë të madhe të zgjedhjeve fillestare tona. Cilat janë së pari zgjedhjet tona? Për çfarë e zgjedhim atë njerëz që do donim të jetonim gjatë gjithë jetës? Dhe një tjetër zgjedhje është mënyra se si ne përballemi me të vërtetën tonë. Emilia në këtë rast duket sikur është një figurë anësore, por në të vërtetë është figura qendrore e librit, sepse është ajo që e shfaq për çmimin, është ajo që e hedh në tavolinë e para këtë ndjesi. Po çfarë i mban sërish të lidhur Ricardon pas kujtimit të Emilias tashmë? Personalisht mendoj që Ricardo na manipulon dhe ne. Ai kërkon alibi tek vetja e tij për të na e shfaqur dhe ne të vërtetën ashtu siç e mendon ai. Por do t'ja lëm lexuesit që ta zbulojnë më tepër. Libri Rushen Golemi, ky testament shpirti i shkruar nga vajza e saj Inis Kazanxhi Jorgo, rrëfen Golemin si nën, si familjare, kirurge dhe si intelektuale që u bë pjesë e politikës pas rënjes së regjimit diktatorial. Kam tentuar të shpalos disa dimensione të jetës së saj, si familjare, sigurisht si kirurge, në vitet e politikës kur u përfshi, dhe shumë dëshirë kisha të tregoja influenca të rëfenja, le të themi influenca të jetës së saj, kush ishin njerëzit që ndikuan në krijimin e një shpirti plot pasion si shpirti i saj. Unë jam dëshmitare kur ajo u thrit nga koha e viteve 90 për të qenë një nga pjesëtarët e një force të re politike blu që po linte, ishin kohë gri, kohë të vështira, kohë të rëshqitshme, le t'i themi në kuptimin figurativ, kur sigurimi shtetit nuk e kurseu as në nëntime, i trokiti një mbrëmje në derë dhe kërkonte të merte të birin, e kërkoj të cënonte atje ku dhinte shumë. Nuk u kuptua fillimisht çfarë ishte kjo ndërhyrje, por ishin momente kur emri saj sa po ishte lakuar, mendoj, për qënë pjestare e forcës demokratike. Basi lexon jetën e një personazhi të tillë, ti kupton çfarë mund të bëj një grua plot pasion, plot mençuri dhe plot dignitet. Ndaj, mendoj që publiku lexues, mendoj që do ta mirë presi. A është erotizmi që na ofrohet në libra erotizmi që na duhet, përmes eseve në letërsinë shqipe dhe atë bashkohore, por edhe karaktereve e ngjarjeve që dominojnë letërsinë sot? Studiuesja Alda Bardhylli kërkon që t'i japë përgjigje kësaj pyetjeje. Letërsia e turpit është një udhëtim në kohë, le të themi, në historinë e letërsisë shqipe për të parë mënyrën se si historia jona apo autorët shqiptar e kanë trajtuar një temë e cila është një temë e përbotshme dhe është ajo çfarë bën në fakt letërsinë, pikërisht erosin. Historia e letërsisë shqipe për vetë kontekstin ku historia jonë letrare u zhvillua, siç ishte sot surrealizmi, është krejtë ndryshme nga historitë e letërsive të vendeve të tjera. Kështu që në këtë kontekst dhe mënyra se si neve kemi trajtuar figurat femërore që i lidhim drejt për drejt me erosin, apo mënyra se si autorët burra le të themi e kanë trajtuar dashurinë apo erosin në librat e tyre, ishte një proces shumë interesant për të ulumtuar. Kështu që letërsia e turpit është një lloj navigimi le të themi në këtë histori letërsie për të nxjerrë që ande figura të brisht
lista femërore në historinë e letërsisë shqipe, por që janë po aq të forta dhe po aq të dashura dhe të bukura si në çdo histori letërsie tjetër. Përsa I përket autorëve shqiptarë janë që nga le të themi Foshon Postoli, te Lulja e Kujtimit apo Jakov Xoxha, Fatmir Gjata, autor të cilët Por një mënyrë ose një tjetër kanë qenë të veshur me atë mjegullon e kohës, por unë jam rrekur përmes librave që kanë pasur një lloj kanë sjellë tek unë atë çfarë është kënaqësia e leximit, të nxjerr prandaj personazhe shumë të forta gra dhe t'i analizoj edhe t'i sjell si një ftesë për lexim apo për të parë atë pjesë të padukshme, por shumë bukur të historisë së letërsisë sonë. Dekadat e para të Tiranës kryeqytet vijnë përmes 100 skicave nga arkitekti Andi Papastefani. Janë 100 ndërtesa, banesa dhe vila të ndërtuara gjatë viteve 1920 deri në vitet 59, të cilat qëndrojnë ende në këmbë për të rrëfyer punën e bërë, teksa ndërtohej shtati I kryeqytetit. Objektivi ishte që për 100 vjetorin e Tiranës, secili të bënte një dhuratë modeste për qytetin e vet. Për të dhënë një narrativ, duke ndjekur dekadë mbas dekade zhvillimin e arkitekturës gjatë kësaj periudhe dhe të reja që hynë në kryeqytet. Kemi pak banesa tradicionale për dhënë backgroundin, sfondin që ishte stili ndërtimi në Tiranë. Kemi periudhën e parë të viteve 20 që janë me dekoracione prejallëqie, të floreale, të ndryshme, mjaft simpatike dhe kemi dhe arkitekturën racionaliste që hyri në vitet 30. Kemi gjithashtu dhe stilet të tjera, kemi barok, kemi banesa me stilin e Europës qendrore, dhe po të kalojmë luftën, kemi dhe ndërtime dhe eksperimente sociale, do më tënë kemi ndërtime apartamente shumë të mëdha, që kalojnë dhe shkallën e vendit tonë që është 3 milion njerës. Përveç këtyre, do më thënë, kemi një kosiste dhe parqet kryesore, si palatin e brigadave, kemi palatin parkun e matë Liqenit, edhe parkun Rinja, parqet më të vogla që u bënë në këtë kohë. Do më thënë, shumica gjelbrimit është bërë në këtë periudhë.